Ich. Ni. Ni. San. Shi. San. Shi. Getabarai. Getabarai. Shpirti jam, shumë dakaraten. Ha, është urrimën e konsiderela? Ju, mëj, veç gjotjet muskuj ban, se kjo është smut për shiqerit, a më dhe këtë rika tho me bëtë sësi aktivitete kulturërë sportive. Okej, okay. Kur e kryn? Se të ban os, hina na. Osha! Ku jeni zogzat e komunës? Si e a jeni? Edhe Fabrin? Që shë? Kretor, ja. Ku jë dhënër? E kalë majtje. Së një nuk li brit. Ti kom su stila. Batë shome! Gjonja! Këtë qërë të biti dreqështë. Me sport për mirë është kretor, a? E kam tredhë sportin. Nuk jam mirë beqë. Sa? Ves për mësillet. Se di diçka dhe për mushtan kryt. Një fa zhurme. A kam për di e steper. A kam për dyshekit keq. A problemet nuk e di. Problem së djazë është. Dhe pa brenë, ka kështë e vesh për 2-3 kitje. Falemderit, kretor. Mdoqe. Qëtësot? Për besët kale. Mësëse. Mësë flok, kretor. O, valoj, për vlerës e shpiti për të mëndajtë. U më shkoj më marrë kofja. A është nëjë kush për? Edhe unë. Jizë. Okej. Okay. Falemderit. O, mashallah, mashallah. Oj, nënë. Nga, se nuk e kam njët me të bo nërvëzveq, po kam qef me m'kallëzu drejt, qka jetë të po të bukur të qajë? A ke po na i herë pa shërkë? Gjenoze është, me të dhimtë, kejtë jë m'bo një trapë njët, që krejtë vona gjota, krejtë. Oj, shala zemrat të shënë, plasë, si t'ja s'te themra su një vjenë bedhë, lindës. Heq! A, se në ato a kina mesë, a që shtë? Po, e bukur, Ja, ashtë! Ashtë! A qa për ty, ti as trapi nuk e ki për më zbukuru. Ja, ti veç a është të pore mund, që ka i ti bajdej në devenimet që ashtë tri si pisë. Oh, insan për, më të marrë në shpi. E, ani pëse s'pë merë, pro? I da ka la blak, Berela, ngështë, ani s'ka kam një vëla. Oj, non, oj, non. Për në më revlonë në këta du për du ty. A zëtët me këpë, e nuk e ka për të keqë, nuk e ka për të keqë. E, këse kryetarë, ku për shëni certifikatat e lindjes këto bre? Qësh? Certifikatat e lindjes, ku për shëni? Po të pësë, ty. Ku për shëni jo certifikatat e lindjes? Më rëvën e ty po të pësë? Jo, da në shumë serozisht besë për të vesë ty ku për shëni. E ku këmë ditu në kryetarë që me lullë miret? Se, a ka linë nga i fmi këto, e? Jo, mërë fmi nuk ka linë, po përdu me ditë ku ilëshoni certifikatat e lindjes, ku ilëshoni certifikatat e kurorzimit, këto punë të shpronësimit dokumentave, se u bo rrën i poshtë i njerëzve të pritë, do nga mjë e përgjigje. Rrën i poshtë? Po. A po zhite mutit janë, më rati ka që, s'ka ko gjapit june, më së merë me ta. E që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 
Jo, a? E ku nxirren atë? Po, leja kerrit. Po. Le të njoftimi. Po. Pasaporta. Po. Në qeveri. Qeveri. Jo, i ndërru, nuk nxirren këto dokumenta në qeveri, po në komunë, çito. Pa thoma. Po normal. Ku i ke nxerr ti për shembull letër njoftimit tonë? Ja s'kam. E pasaportën atë? Ja s'kam. Qysh mërë, s'ki atë të njëftim asë pasaporte, qa bënte? Po nuk kam shune kun ati vyu më gjenë lëllmer që të. Po mirë të, që mirë gazetare, për marëm një shambull. Hajde. Po lind një fmi. Po? Shë që që ka lind. Po? Po që api jep zërë me shku me registru me njëherë. Ti vetë që me bo dua, për shnetën e nanës, për shnetën e fmis, me hecë marë, a i tur e më registru komun, gajle madhe. Se zbesha komuna, nëse zbesha komuna, shko në shpi, eshe sa bijen, edhe kryet të mesele. A që, me djoni ta, më flasë. A e dhenë që si e për komun? Për kryetar komune, ma saksesht. E pranaj. E pse i ke japë që ka të zërë mu bu kryetar atëherë?
Nga Bes? Drejt, po të më ditë ama. Ma së bachorë. Dhe më ta ka gjoni sem. Hajde. 33 milion euro bëgjeti ka komuna Lirëmirit. Qitë ti vetën pozitën të abni herë. Vëtë që kaqë. Hajde. Hajde, hajde, komuna jo 800 euro në vjeti ka shpenzime. 53 miliard euro mesin ovde. Ovde? Këtë i bjen shqip. Fix. Komu? Pa. Lëgarit tash, 4 muj pa zjedhje. Rast specifik. Të më kap kapsi. A, ka qitare. Shtënga, kapsi, mësësi. Ako më lyp i lasë në Prizren. Anë vitit gjilanit. Shko më lanë në vend par lyp i lasë. Badi hava. Së nga shta, do në pak jashtemë. Ja, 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 ja. Jo veç fëllë, se gëja shi qërë për qërë. Të të shfëllë të veç, gëja shi qërë për qërë. U më knaqë. U më qitin shtrunë. Erdhe më rianë dherë, si ka hi, të më kapë. Hojnë nënë përpështrëngonë! Po shë përse dheri përpështrëngonë! Hojnë nënë! Armë hypë, më hopi krejtë. Këtarë! Jebë zërë, i më ria, qifë këfilë, qifë, ja ka tre mujë zgjede, dush me kandidu për kretarë. O, hitë që s'jam zavallë temin. Kusikletë, trishtimë! Ha, kërë ma ka bajen 33 milion euro bugjetë komunë të Lirëmirit, gazetare e veç mu ka bo mu ka nap mu ka në qelë me vesh me ka krejt edhe veç e pëshku në banjo ote uke saki zuki zaki shuke zaka tla jem shpella u qela besha u qela ketem qel e ti pëm thu mu qyshki kandidu për kretat komunës s'ka kuptim. Për besë nuk ka kuptim. Shumë s'kejë, te për. Edhe ty. Qka dhe mu? Qka the? Qa është shumë s'kejëri, që do më dhonë shumë e frekë, shumë e te për. Po mi e frekë shme ashtë, të zëtë shme e frekë shme ashtë. Ashtë, une, qëre. E ti, nuk i kam disa njëri elementare për komune, e prej nejë. Vëq ta një më stanë kohëm asë njëherë kërë një ajtë shënë kosëvën. Se zëtë i sërëhet me pas unë, me pas pas këtëm, një kryetarë që shtusion, me qeverisë me komunën në Lirëmirë. Natër kisha ikë. Natër! E pëse për qeve shpishë që të t'i bëllë miri, a din qëfar zamret më të më dhe e kime se në lërë së vitën? E di. Qëfar miri dhe si dorel ki qa që mirë, ësa që na komplet kri komuna duhe me më këthin pikën zero. Ja, jo pikën zero heq. Në lindje! Po pra, po në marë se kina probleme me shreku i kina na. Për lindjes, se për shodhe vetë nuk për një vritin senet. S'po e ec! Qajo, dhe... Nuk ec! Qajo, kretar, duke mi me bu diqka me shty këtë komunë për bara. A i interesune me shty? Po normal, hajde! Hajde, me një herë bila! A i për me! Po valo, hajde! Rena, uri pak përdet! Kare, gazetare, e vestash pak se më ta bani, kapi shikë! Më falë, e ljo, kretë frimo më nëllë. Më falë, ndo këtë rash fartë. Pse mu kur s'ma qënë dyren që shto? Oj, vjen e shopje dhe ty vizka më këtali. Vizka të ratu më pak, se pasha nanën. Gazetare e mirë? Unë si drejtari i drejtorotit ebe, qësh për më përzijat që kja atin, unë si drejtari i drejtoris qësh e kohem një për drejtoria se për më përzijat atin sëm... Jo jeni drejtari asgjaja, zhëmër. Je, nuk është aja, nuk është aja. Drejtari i qkofit kja shuna, a pi kujtuhet? Drejtari i ignorancës. Oj, ju për atjes nuk është aja një emen tjetër e ko që i ma kanë nënshkru kretori. Zymer, po? Ju jeni drejtor i departamentit urbanizmi. Ho, ho, qaja! Dhe anasjetës. Qaja, qaja se po më del pëj menë me, abdin. Bravo, artist. Artist, a ki nevoj t'i për najsen? Jo. Hitë të më thonë s'ki nevoj për kur gjo? Po mendoj. Shtu kam dëshirë që ta kemi një salë të operas këtu, ku pas taj aty do të mund zhvilloj edhe baleti, ta kemi një galeri të arteve, e këpëton? Aha, aha. Do më thonë për veti nuk i nëjë në sa nevoj, ha? Jo, për komunën, jo për mua.
Jo, po ta fjallin konkretisht për ty, najsen. Jo. Mirë, Rigj. A ki nevoj najsenti për vete? Una? O, shpirti fukares! O, shpirti fukares, për qështë kom nevoj, gjithë shka kom nevoj. Prej, pej, qëropave, brek, pantola, gjithë shka kret. E, visë një jakën e thrash, kështu me të nëzaj shpirtin, sigur ata në Prishtin që veshën, a ke po? Me veshë ashtu e më nëzaj në ere, më kërna, skret, për që e kështu pas. A për një nërdi, so konkret, dhe më thonë, nej cëp tuk, apo të vyj nej, konë më talon? Po, një pesë më tari, për me maru një motel. Me në në më dhoma që atë kërejt për vete, tëna kërejt. Edhe me shku me marrë loqën, me i në dhoma aty, me mbyllë derën të rrak, edhe qëllë të një gërgën. Shuj, a ti një zjarë fiksa? Jo, imre, rije zhabonis ju i sjelës. Në regull është, në më thonë, artisti s'ki nevoj, pra vazhdoj i lirje, veç dije një gjo, kush flet të kryetore për qitë pun, i dik nona. Pa vetëm ta keni parasysh që jeni duke bërë komplot. Po, qëse jem të bërë? Pjesë far ju, po bërë është komplot. Dhe unë, në asë një mënyrë nuk duhet jem pjesë se këti komplot. Vazhdo artist, veç drejt. Rruj për të hojnë qëtë. Po, zunet. A e vrojnë? Jo përse s'po me vrojnë? Ja dekum në ndën? Ua nuk bën o lësh, nuk bën, me të mirë shkën dialogu. Ane. Ngëm, hi, kretori është të najlu i lujen. Qysh? Po najlu në lujen kretori. Dhe më thonë është të nëndzirë për i lujen, është të buta la vire. O djema, ngoni. Qëto për midisi, po? Qështu që drejt, tere a që fust. Po? A që? I bjen automani. Ase. Me mor me këshir me këtë farseni, vesë sa disë dime punuse, po përra farsisht qëto, për midisi qështo, tera që posht i bjen automat. E mreja, jenë sigur që i bjen që këne i ullo? Po, mërë që shohë. A në qef e këshirën e me këto? Hajde lësh! Rrim nuk ka. Gjimet lësh. Po ndoshta duhet me shtinë rrim ato. O zymer. Mos është minë mëre? Ja. A? Spitzer, shifter, cesser. Juser, unser? Vertyjur, os de ferget... Lillë është mëse për. Ja këta o zymerë se marrë veshëne. Kjo mundët me kondohë e minë. Lillë, mëse ngos, lësh. Sa po ta mermenja kështu me sy, sa të ka komunës të? Po dykon 2 miliard e 700 milion e 60 hektar e 50 ari, që total i bjen 1.000 euro metra 4 orë në kopë. Po, sa të... A krejt e komunës është, a? Krejt. A, që pas ka me shku njën në lëqin si vjeta, uff. Jo në lëqin për në plasht, mollë. Ketë kjo tuk du të me kone ju nja. Qashtë është? O, falinderit, blojem që t'karod men për neve kështë mirë. Tani, komuna neve na i pagun. Qashtë është, bro. Qashtë është. Edhe më fund, na si përfundim për qëllum syte dhe për mëshoj fukarologit qëllum. Qashtë është. Do më thonë, lësh. Falj. Sa përshet me syj që shtu dektejet na i në koder dytë, është e jutja. Kejta? Krejt e jutja është. U kryky ma betë, do më shet. O, Imre, mos janis me mu, qëtë qik ne, Imre? Fej që tuhet e sot shesyni e ju t'ja është. A, më rëvesh, o më shelë ke bu. Faleminder, drejtori urbanizmi. Qash, une, kësmet me marë qik ne. Pe marë qik ne, dit hargju hëtu, ka dik ku s'ko më. Kikita. Krejt pe marë. Gjushdo. A pe shen i djem që shqivje kësmetit të në këta tuk, u shkru me morë na. Ale? Qërë e sa të shesë ju një? Pek, ale! Kretori, zimer, kretori! Po, tybe. Eq! Gjeshe, kore, zimer. Dale, kërën! Qëka në të baje? Që e tërën me drejtorin urbanizmit mi këshirë dhe toka, kërëtari.
E vi zole ma din me kjur për siri. Zemër, i kam apje dohanin tines. Jo, për jo duhet kja kamera gjatë e zis. Jo, për përket që e kish harru dikush e atin qash. Nga një mirë. Drejtë që ju hanë. Nga një. Unë për dalë pak me të zëgzat dhe në Prishtinë. Po, po, desh, kësë vetë. Paskoj pak në bazen. Se sel një pak më prevalit pak. E mëre, më sara se të vjenë qika e hadesh verdeze. Merë pak me ta. Kretor? Urna. Ati abë i kryllit. Lëpë, mës. Po pëse, askove, aso shtë të punu qika hadesh verdeze? Po nërma që jo që shatë të punu. Se ka kry shkolla qika ka kry në Prishtinë. Kamet, papun. As neve s'na vim, po të t'nja ba një vend, dyqysh. E a nuk është nepotizm që ke kryetara? Valla i gazetare, nepotizm është. Pse s'pjen nërë pak shpejtësi që apo rrënë që atë. Ju mësh, vesh e po me një diska. Jo, kretor, ju, hesh bëstaninë ty, hesh kalëf shmirë të. Zymer, ty bile që shtë kamba, den? Ne mi ka ti qikës që orit pa babë, gjuna. U kry, kretor, u kry. Hade. Kretori! Shkem ju kam! U kry! U kry! A zimer? Ja, shkaj! Shkaj! U ku! Qështë pas nga pohon, pas ka ike, pas kom edhe i cup me do? Ik nga më, dekter nëjt të KFC atje, po të him, po të dojmë, qitash! O zimer, mos po bina në sy ka shumë e morë. Nuk e ki kesh lësh. Alojna njerë. Elojmë njerë pak ma vonë, ha? Alo. Arjec? Ani më mirë. A i jesëm? Haj shkujna. Hajde, ej, unë që po bojna me gjithu? Kan. E këtua? Po. Ajo me shtrajt të dujnës, sa pore kushtujnë? Një 300 euro kushtujnë. 300 euro? Ja pas po bejkan pore, li, pilojna që të po jesëm. Hajde, jesho, 300 euro. Ka komuna pore bërë, hajde. Hajde. Parishkines. He. Qataja të e poni dhe la verë me tokë. Nuk u zënë, kur zë me në në shkëru pa apanë me sytë e mi. O kry, shef. Qashtu, bravo. A po thëmë që të qësh jena? E puna po dalës. E, god lord. Haj gore për bëj se për ta futi strojtës, gëjës dhëm t'i thej. A, shka e një t'i mira ju për ërtake. Kokonana, gazetare? Kretar, mëzvet. Ndrënaj pak shpejtësit. Si dërej la benim? Benim, mëse një fësha. Shoj se o knaqëm. Si pas e Suedis që e dëron të ftoftin. Oh. Kako se zovesh? S'po t'marr vesh. Emrin që se ki? Rea. Aha, na jemi kushere. A po? Po, nana jote edhe nana ime. I kam dojt me një vend. Imre. Se përbën në nën tonë e kështë ajo kënë grue mirë? A të përbëse që ashtë nga mirë me vështë. Nice. Emë në që shë bote? Rea. E përse ma erët dhe në hatë?
Jo, nuk thash në hat. Jo, në hat i thomi. Jo, tha, tha. Jo, tha, tha. Onë, onë. Qa ko me punu në këtu? Ybe... Ybe... Qa më ta mërmeni aty, qa kështë punu? Unë kom master fizik molekulare. Fizik molekulare! Bashko nevoj kryetari për një sipozite. Fizik molekulariste. Shko është kjo fizik molekulariste? Imre, kjo është a ke po që për shambull shkën e përësit një hamburger. Edhe i thu qëtë më hamburgerin me vo. Edhe kjo është fizik molekulariste. Është ekstra. Dhe po kupton? A, kjo pas ka kytë dhe me thonë shkollon për hamburger. Imre për hamburger? Po është qashtu si kjo, ta mura shambull hamburgerin. Si kjo është ekstra molekulariste. Aha. A jemi të e prit në ikona? Kryetari. Kryetari. E, kështë e se su prezentum. Ja sam Imri. Moje ota që Gjabiri, basista u gitaru, dve nedelje e sfira u bjellu dugme. Ime mu je Gjabir. Zhivi mu ovde u Lulmiru vesh 55 godina ko pede. O, s'po t'mar vesh. O, unë jom Imrija. Imrija punojnë teatrin kombëtar të baletit si drejtar aty. E ky është Zymeri, ky është drejtor teknik i ndriçimit në teatrit Mitrovicës. A ky është Loshi, punon ÇKK Gjalla. I prej. Perfekt. E, qëfar shkollë keni kryo? Unë jam hoqë, hoqë me zanatë, dhe? Po së më kanë lonë partë më afruatë, se i këmë bëhë të gabime, e tani jam punaj, që atajme që punaj? Drejtor teknik i teatrit Mitrovicës. Jo, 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 jo. Këtu që punaj. A, këtu që punaj. Këtu, drejtor i urbanizmit. Ha, drejtor i urbanizmit. Unë jëmë Loshe. Shumë mirë, së bo situatë të sikleshme që 30 minut a veqinit të më këqyrë. A, në këthejme këto një dhe. Jo, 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 jo. Ska nevoj, nuk ka nevoj, nuk e pata na të kuptem. Qa në kuptime e vodhe? Le mirë është, fotja. Kujtë pja fut? Fotja. Kësh? Ne futi. Da? A po ma qelë qëta se i kam thejtë mjaltë? Jo, ko pëkese s'ta qelë, a more veç. Magë mirë e abonë, pa. Pa. E abonë, mirë. Shok. Kësh, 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 këqerim për e të nështë, kësh a im, këqerim, a të hakë shë zep, a të hakë, këqerim e që shërin, që shë teta, a për ku atë hala, të shita i kënishti, që shë në avzhati, Fatmiri, a bazi, vetë qërëm e sa rritë, baskatët e të di vjetë e ka qëta, me në zirë ka qitë në dritë, që sa mirë, që kam, bëqa, hiri të bëthë. Ullëm, ullëm, që, dritë, dritë për balë. Që, dritë, a të kretë gati? Po, kretar, mirë. Përime? Po, te për mirë. A ke hangër? Ska nevoj, kretar. Kush ska nevoj? Ska nevoj. Shoj, vërëshkinës. He. Shpet mi apru mandarinat qikës. A të shqipnisa? Po, të nacionin, hec! Vësa e një është i kukë. Ngëm, më zgabë me më haparishtë në këmunë, se unë jam këta, më rëve. Vësa e një. Shumë, kukëll, kukëll, që sa të rëva të pajmen. Sa të rëva të pajmen. Gjepa! O, zot, që pa hije, nuk e pani me qërëm zhvapte, prafë. Mirë, është. Që shini? Mirë, mirë. Mirë, vetë? Mirë. A, që ke këm rritë për së të ditë dërtë, mirë. A, pas ke knasë, për shumë i sa pas ke rritë. Që po ki qëmë për bërë këtë rritësh? Që po ki qëmë për një? Po, s'po di kuretarë, ku keni nevojo? Ja, vëtë në nevoj që kemi heqë. Po, më që i ka fërdezës. Le pa bërin ku kishmi mund le pozicionu. Po, s'po di qëfar kualifikimi ka kjo qika. Qa këtë kërëne? Kretor, kjo e kjeshe fizik molekulerariste. Fizik molekulare? Sakt! Kretor,
A, sikur hamburgerin kure e bone, mere shti pleskavicën, e tani ja bone edhe një vo e jashtin. Që qështu ishë? Aha! Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Ti me rëndësi e familjes e kam. Du me të pak të në punë. Tu... O lesh! Tu tha! Budala! A ti që ki fmi përsh, o pazari përsh! Veç pak të veto. Qish veç pak? Nuk ka rëndësi. Qikë okay. Këtë du me pashin përën? Mujna në i departament, pra nuk për kuptoj shumë mirë se profesion, zdi që anë këshim punë, ama... Hen... Ministresht Arshimit, u kry? Qysh më në Ministresht Arshimit nuk ka Ministrin Komuna. Qa ka? Ka departamente. Drejtoresh e departamentet Arshimit, orime. Ekzefsh! Mos është në vëkryetarë se nuk e një si punë. Ale të utër, pëse të japu këtë qëtatë shprejme në zimi në? Ja, ja, biti para prakti. I dyti shkatu i preksionet, pra ka dalë, i treti miliona. A i mëri? Ti rëndikosh kërë. Lëpa brinë, mërë ma qikën, kap në ta vizita në objektin e komunës, që ma të vorët pak, në t'ishe, nuk di shka pune vorëm. Ja ka shemë në natën, aja ka dalë i vepi vorët, nuk e di. Në qka oba, katastrofë. Hajde, dili pak gazetare, bërë një të shosë një pak lutëm, se kam një pak punë me këta djemë. Hajde! Që kukëll! Ku përsh ka zëmër? Ja me vitë është ti me cilë i binjat. Mrasht! Djemë. Unë e një në dhe lavejës, si të mutit? Në më shenë hundë, në shenë hundë. Mu nuk ka shansë për më ngullë dikush. Shansë nuk ka. 500 vjetë jeti kam. Qashtë? I mëri? A, kujetarë, që kështë e më tërë? Në veshtë, gjitësi. Ljopo, që rikot të bëtë haracët? Kur gjo? Qysh kur gja? I me, kujetarë, dhe mishë në dollë pak, se ja kap keni farë reze e dilët, e dollën pak më rëzit. Një me, një nërë, më rëzit. Po do pa i rrezja dillet kur... Në fund t'ara, batje! Me pa inse që e dezinsh! Më rrezit, ha? Oh, jo, kretor. Ati në qysh, jena doll... Me këqyë një farë veni për vore. Se këto vore të këto atin, po gjuhën hinja, po dollin për enën, e a tham t'i skejujna për i shere, t'i qyre të tje. Ha, jo, pas ki da fizibili la. Ha, po të? Kam brejë që ki drejtë që se njeva për më shkanë. Më da në kryt kretor për i tejla. Tu dafti, shala. Mu da la verë nuk më një më mba. Nuk kush për lëshabë qëtë muzikë. Oj, zbodala, bodala. Oj, gjoja, gjoja. E ke shemblë. He, gjoja, tje vrafë. Nga që pjo thamë, nuk ka shansa mu të rehajvona më bëtë la verë. Në shpeju qajnë, në veç me bëmë e një që këri bëtë shka. Pa ditun. Ja, ngam gretor, a të voli, one? Fajnë. Vazhdo për imre. Ja tham i mri, gjivi mu lullumir u ko peder, veç 55 godin. E me ata një edhe nanën, nuk i nevojnë faj. Kush pes qembre qitë mëzik, pes qype vlanë në vjekë komunit e mëzik? Më e lënë që këshe. E, kretori. Pa! Pa dhe mu më rrëve. A, ty ma fak. Pash, zote, qka një të ba? Kretar? Qka artisht? Po, bëjmë prodë, ashtu një loj dansi modern, mu. Majmun, hajde, hajde provo, pa, hajde. Ma e kapën pas gjatë që s'ka ma, i kam kajnë të mijat. Thjesht, hajde, një minut. Para, pa, ndrë dhe, hajde, pa, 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 Zotit vrat! Alo, kërkus ka mujt mja ongër knusën kryetarit. Pa, usi armendit e ka ongër. Vec pak, qështë e? Knusë i armendit? Po, kryetar ma i fort është. Ska shansë, e që si prov! Kryetar, këndezim, të ndrejtën është kampion.
Këndezit! Po. Hajde pirokëm! Hajde pirokëm edhe nëse fitan, jemi, tani në qesim të pësi. Okej, po në qëpë se fitoj unë? Tani në qesim të pësi. Mirë, jam i gatshëm. A i gatshëm? Po. E zgate. Prej ma zymer? Më grygja, po. Aaa, që s'paskë me hangar sante mirë. Ti marëm klusat, hec! Kjo është Niko. Niko Komani. Që kemi Niko? Tra, është gjel bulldog. është kampion shaho. Qysh kampion shaho është gjeli? Shaka. Tra, dhjet, kjo është kampion në dy luftimin e gjelave. është kampion i tëtë fisht. Po. Unë Armen, me thonë drejtën, kom mendu që ti e person që i kundër shtën luftat e kafshve. Që e të bu më në ka dalë, dalë. Kjo është e që unë kam menduar nga ti. Po, ti ke prit për mija? Po. Pra, unë do të anulloja me njëherë këtë dy luftim që se ti më premton një puthi. Bire doja qesë sopatën këti këndezi që të festojnë. A thash shlirë luftarë me në vaj. Mirë. Qa me thonë? Por unë të dua besa. Qyshëm dënë brad me në thonë dënë, qyshëm dënë të? Shumë të dua. Do të thotë, është të mendoj pleqërin me ty, një shëtitje në dursë. Shumë fellë e ki hi Armand. Po fellë besa, jeto është fellë. A e sheni ko? Kjo e pa shpirta, nuk na do në mua dhe ty. O, artist, hajte pas nashëllë dhe bëthe. Hajte ma laga, hajte ma ljoft kem. Besa vetëm që ta dish, gjeli nuk është kafsh, është hardhuc. Pse kur ku ka shpallë hardhuc gjeli? Tash, unë sa shpallë. Pra nga dashuria e tepërt. Lipa, jesë që fa hardhuc të. Mo pash dhotin më zbëngë si gjesë ta, të përqana i kosh. Veshe di saki. A tekst, a kry! Zote Aqefa, më tregoni ju lutem, qka pëndodhë këto? Këto pëndodhë luft dhejnë vdekje. E pëse në komun? A pa, këtë drejtë, po vjen shumë keqë. Për që të armët të të mirë, sepse me të vërtet nuk ka nevoj me pa këtë luft. Mirë po, unë e di që ka që të armë që edhe ka qika nuk kanë për drejkë. Për besë, po. Mirë po, nësa me ba luksi madhë me artisti, po kem qemi rok nusat. Më lejo ta prezentoj. Ky është Vladimir, gjel nga Ukraina ma kanë pru. Në këtë rastit zoj rastit i përshëndes forçat kufitare ukrajinase, që janë të ban një rezistencë të pa shaqë këtër forçat barbare ruse, më të ata, më të këta, si dhe që tjetë, uraj shumë që Ukraina të shkoj të këtër taj në Moskë. Edhe nami një hama s'tyne, sa shto ke jona. Okej. Dua ta prezentoj dhe me ti përse e meritën, Vladimiri, në ratë parë, ma ka qërru qënë në sharët, o dashtë me ekë. Dy hala mi ka dëmtu sërëgjësht, edhe është interesantë. Si të tishe, ansimtartë, basistatë, therë në syka. Nuk di vëlla aninë, a indjenë, nuk e divi, si të tishe, veç ju gjuhet. Rrrrrr, s'ka shansë me kalu në përse ka këtemin. Për besë, po. Është fantastik. Fantastik është. E atër paramenoj e kretor që ka bi bëjka kjo kënumë si ta tarmendit. Ta sës! A ti shka të banë ty? Qka më banë mu? Këta banë kryllin. Ade, apo shkëna me lufta ja? A bënë mos me bo luft të heq? Vec pak! Vec pak! A bënë mos me bo që të luft të heq, pra të njoni paska me ngordh. Shansha! I komi lënë fjallë peng me artistin. Nuk e hane fjallën. Zimer du kuraja! A gjirove të rejtë. Vec pak! Së parë, unë ka dalë se këtu së në rri. Uroj, tjetë luft. E paqës, e prosperitetit, edhe i shala, që dhe do që të shkën, me vërtit do të këtë dhimbje. Por le të fitaj me i mjeri. Le të bëjmë hëshpallin e këti festivali i Klasht Pelaz, i vjetër pa sa vet njerëzija. Do ato kitje që të shpete shpejt? Bravo! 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 Bravo!
Es pak shoj. Ndashpeci. Po shash ti ndjesha pjesëmës më ne mëçu, se këtu kam ndonjë luftë mave. Xhak apo pa. Le të fillojë hengo. Haj bëni kot lutem shko, do na bëj krenar Luani. Ec. Bashkë të mirë nga dinë. Gjatë. Ajde. Më se kam e përshka këtyre aftë reja, se te e ta shta dash më shka këllu me zveti. Vladimir kape pashka në kikape. A përshka që kjo është i thinë ma plak, nuk jenë luft me këto. Gjem, unë e po flej ku që anisin më rokë qëmë. S'po di, ndoshta e kam edupuar shumë. Ndoshta është kjo. Biles më brëm, e kam qërtuar. Se e bërja ashtu një qik gafi, e kja parasysh dhe mbylla në domën e ti. Po them, ndoshta mund tjetë kjo, s'po di. Nga për nështa, i shkon mirë, mi monja dy desh. Mi shti, a i morën me desht. I shti në, mu shty, a. Në loj kurse ka posë mi prejtë e dytë, unë që shë po menaj? Të shë ju e dini. Kryetar. Pa. Mësë është ky Niko? Ja, yes, shfakt, ja. Yeah. Vladimir është e një shfakt. Për përmëllime që ka shkëni kryetar për pimezije. Më dhe për kam gallet asë, s'ka në më da ma mësusat e basistat e përshbi, se dhe këtë bili këj tremë ke ka pak. Edhe që rejke, ka një mirë. Ko ka njën. Na bëfshin mirë, kryetar. Po, mërve që shala me të shnosh, e që dhe ju t'i shkan. I mirë, kështë. I mirë, kështë. Das ist ein Fuske. Hallo. Hallo. Pa. Muss ich das doch hin. Muss ich die Gasse. Muss ich doch. Jetzt schon. Se ma shala. E qom, e mene. Ai, në nërë të e mene. Oh, në nërë. O, përgjit, me vende për qikë.